vjetë që ka të vimë, për shambull. Kjo është konsekuencë klasike e shëbimeve sekrete serveruse. Me shpallë ti vitin zero. Me onë s'ka levizë Kosovë, a është ka thru 20 vjetë. Se dhe me këpara 20 vjetë e pas ka qenë mirë. Në kohët Miloševićit, a? A kuptoni ku i miras, ku i mi. E dyta, është kjo që edhe ne gjedin, edhe tha edhe Fadili, me ishti shqiptarët sa ma shumë me folë për parula deklarata politike që shkojnë ka parullat, es nuk zgjidhin ku gjove që marin energji i koti, bashkimi me Shqipni, Shqipnia madhe, Shqipnia etnike. Bohen Kong, bohen tubime, folklor, gjithë shka, gjë që Serbia i fërkon duhet. Sepse ti peminon shtetin tonë. Dhe me qitë letër, Rusia dhe Serbia, alat me tonë ju thëtë shikon një konem njëhni ju si shtetë. Një shtetë i cili nuk e të qmonë vetën, pavarësin, e vetë po donë me bo shtetet mbaja të shekullit 19. E dyta, e treta, islami politik, pa dyshim që o rezultati i qëti ndikimit u është në Kosovë. Islami politik e distancë, mujme më huna. Islami politik është ma shumë nacionalizm pan-arab, se so që është fej. Ose ekstremizm fetarë, është nacionalizm pan-arab. Por që edhe ndikimi kulturur turk në Kosovë është po ashtu, është këgjo fellë. Në këtu sadë, sepse ti ka renovën te që gjaminja tyrbe, në mënë, qka ti dalin për para. Spionajë, qka shumë të edhe shta mi thonë edhe në? Në falë. Se vesh edhe një fjali edhe për mbaraj. Që do më thonë, nuk investuën në Kosovë në dije, në shkencë, por investuën në fejë, pikër. Spionajë? Në gjaminja, në faltore, thjeshtë. Dhe e katër ta, edhe me këto përfundoj, është përplasja Kosovës me miqë tonë që ja kanë dalë. Me aleatët e Kosovës dhe kjo, delte ajo që e tha Fadili, janë byllë Kosovës dyët në institucionet në institucionet ndërkomtare, si që ndodhi në Këshillin e Evropës. Unë nuk e di sa kush sa jetojmë, me po, veç ku qarruën gjitha rëthonat, delë që dikush në Prishtinë, një dere të hapën të përëndimit, i kam shu shkenë dhe i kam byllë. Spionajë të këne kuptohet në një jargon të thjeshtë, do më thonë, është të kalzu për dikanë qka ka bo. Po. Spionajë modern nuk i ka këtu. Spionajë modern... Viktori ka një revolle. Është po. Ka shku ka kalzu në Servilë, shkën të kalzu në Sadën, se s'kanë që në vojnë. Spionajë modern, do më thonë, dhe shta më ndërlidhë me këta që i thanë Kajtazi dhe Zoti Matoshi. Spionajë modern është manipulimi masës. Kryon kauza. Kryon kauza dhe i prek njerëzit në qeshtjet ndishme. Do më thonë, në 2004, në pëkthejnë aprap, unë i kam po me sytë që aty në protestave ju kanë pri ish struktura të UÇK-së. Dhe më thonë sepse është bo manipulim në aspektin kombëtar. Sigurisht që edhe manipulimi me ndjenja fetare nuk mund të përjashtohet. Këtu mirë për mund të takon Foli Halili ma detaje për këtë qështje. Dhe më thonë prekin temat ndishme. Edhe shpesh herë njerëzit nuk e din që janë prej manipulimeve nga spion të ndryshme, duke nga agentura ndryshme, dhe më thonë duke përqu politika afatgjate të armisëve tonë. Dhe këtu duhet t'je njerëzit të kujdeshëm edhe nuk janë të regu. Kjo është veprohet në këtë formë, veprohet në bi bas të 4 shabloneve. Do të njëra shkollore e veprimit saj pune, bi bas të 4 shabloneve. E pa, para se me hynë shablone, është termi duke shkaktuar dhe menagjuar kriza. Është strategjia e veprimit, duke shkaktuar dhe menagjuar kriza. Shabloni i pari veprimit të të është që veprimit të bëhen në mënyrë sekrete. Mësë me ditë që është të i bohe shteti që është të i bohe. Shabloni dytët ato veprimit